Do të nisim takimin ton me rubrikën Mjeku në studio, ku krahas asaj se jemi në periudhën e dimrit, është sezoni kur më së tepërmi takohemi me të tilla probleme, ku pikrisht një temë e cila përket mesin e dimrit do të trajtojmë sot me doktorin që kam të ftuar në studio. Kemi përgjetur të flasim për lëndime traumatologjike të cilat ndodhen gjatë sezonit të dimrit. Me ne për diskutuar më në detaje për atë se cilat janë shkaktarët lëndimet më të shpeshta të cilat mund të ndodhen, ndërhyrjet, trajtimi i tyre, do t'i diskutojmë me doktor Agron Mahmuti, ortoped traumatolog. Doktor, mirëmëngjesi dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Mund të na shëroni fillimisht për lëndimet traumatologjike të cilat janë ato? Po, shpresoj që në mënyrë paksa më detajet i shtjellojmë disa tema lidhur me lëndimet të më të shpeshta të cilat ndodhen gjatësinë së dimrit për të gjithë ata shikues dhe shpoku ta dërgojmë një mesazh të ata edhe në një farë mënyrë të kontribuojmë që ti prevenojmë këto lëndime gjatësinë së dimrit. Përkundër bukurive të veta që ka stina e dimrit, normalisht ata të cilët kryesisht merren me aktivitete sportive gjatë dimrit, fatkeqësisht rritet shkolla e lëndimit të ta. Dhe varsisht nga shkaktari, ndalohen disa grupe të lëndime. Dhe më thënë, ja, ka lëndime të cilat ndodhin si pasoj e rëshqitjes në akull dhe borë, gjatë ditve kur janë të rishrat më të intensifikuara, pastaj janë lëndime të cilat vinë nga aksidente në komunikacion si pasoj e kushtet të kësia klimatike dhe mës përshtatjes të mirë në rrugore, dhe fundit është ato të cilat vin nga lëndimet sportive të ka gjitha ta sport dashës, cilat miren me sportet dimrore, kryesisht me skem, edhe këta janë një kategori e njerëzve cilat i nështruan këtyne lëndimeve. Dhe do t'i kishim kategorizu në këto tri kategori, dhe në bazë të asaj se cilat ndodhë, atër do t'i apim dhe rekomendimet për katëse, për ato se cilat do t'i ishin masat mbrojtëse që këta njerës të në farë mënyrë të shmangin këto lëndime. Dhe, do të flasin për masat mbrojtëse, cilat do të ishin ato që... Po në dështë të këshim dronë për fund, pasit të kategorizojmë këto kategorit lëndime dhe më pas taj përse cilin, veç përse cilin grup dhe t'jopim ato rekomendimet të nevojshme. Okej, nisim nga e para, pra. Po. Lëndime tek... Pra, lëndime cilat vinë si pasoj rëshqitjeve në ditet me bord dhe okull, janë kryesisht lëndimet nga ato matleta në formë të kontuzionëve, cilat në e qëmë ndrydhjive, direk të këthyret e kategorive të ndryshme, cilat kërkojnë një mjekim në bazë të asoj dhe në bazë të gradimit të shkollës e lëndimit. Pra, kur jemi të këllëndimet që ndodhen si pasoj rëshqitjes, kryesisht shëqohen pra me dhujet e thyrjeve të ndryshme, edhe në këtë kod përqindjet se cili ekstremitet atakohet më të epën raport me tjetën dhe cila pjesë e ekstremitetit gjithashtu. Pra, dikun në 50% të rosteve, pjesë e ekstremitetit të sipërm, pra pjesë e krau dhe para krau të janë më të atakuara, për vazhdu pasaj me dikur atë 30% pjesë e ekstremitetit poshtëm, nësa 20% janë lëndimet cilat të pjesëve tjera trupit. Edhe brenda për brenda kësaj, pra në ekstremitetin e sipërm, pjesa e kyqit të dorës, pra përsëri dominon në raport me thyre të cilat ndodhen atë pjesë, dhe këto thyre kategorizohen nga ato matleta të cilat trajtohen në mënyrë ambulantore dhe apo në mënyrë konservative, jo kirurgjike, direkt të këto thyre të cilat do të kërkonin një tretman kirurgjik. Okej, do të ndalim pak për të informu gjitha ta që më nëndjekë në këto momente se këtë bised që ne jemi duke e zhvilluar këtu live në kuadrët e programit të mëngjesit, do të mund të ndishtë një pashtu edhe live në Facebook në faqen tonë zyrtare programit mëngjesit për ditë mbarë, dhe njëkosisht krejt qka ju interesonë dhe temës që nësot po flasim pra për lëndime traumatologjike gjatë dimrit, do të mund parashtroni pyetjoj të juaja. Njëkosisht, mundësi tjetër që ju të keni mund të inkuadroni, një mundësi e dytë është dhe linja telefonike, cilat veç do të mund të shfrytëzoni për mes numërave që për pak qaste do t'i keni të shfaqur në ekran. Pra, mund të na shoqëroni dheri në fund të kësaj bisede dhe mund të inkuadroni. Doktor, folim për atë kategorinë e parë, dhe me thënë, ato lëndimet më të shpeshta që vinë nga rëshqitja. Njëkosisht edhe ekstremitetet të cilat mund atakohen nga të tila lëndime. Dërisa, mos vinë dhe të këthyrja. Atë flasim pak për trajtimin? Po.
mosat mbrojtëse do të ishin që vetë stina e dimrit dhe i ftofti që ndodhë, dhe më thonë, ndikon në tendosje më të madhe muskulare, e cila indirekt do të ndikon të në zvoglimin e shkollës lëvizjes brenda nyje dhe ekstremiteti, e cila i bën më të predispozum ata që të keni lëndim gjatë kësa shtine. Andaj, një përgaditje e mirë, një ngroje e mirë edhe muskujve, pastaj, një përgaditje e mirë në mbothrat, veshjet e tyre, do të ndikonte që në farë mënyre të zvëglohet shkolla e këture lëndime. Pasta, kur jemi të lëndime që vinë si pasu e rëshqitjes, dhe disa nga publikimit pohenë se janë edhe lëndime të cilat kryesisht shfoqen edhe gjatë heqjes së burrës, rekomandohet që veshmbotjet të jetë adekuate, hopat që të jenë më të shkurt, kryesisht të mbothrat e pjesë poshme këpucet, të kenë një farë gomë të mire, cila nuk dhe të mëndëson të në rëshqitet e tilë, dhe gjithësësi, ato që përmenë në fillim, ngroja e mirë muskulore, do të ishte njëri nga ta e cili faktor që do të ndikon të jasë dhe këni shumë në ullin përqinës e këtyre lëndime. Japëm disa rekomandime se si mund të parandalojmë të tila lëndime për kategorinë e parë. Atë kalëm të kategoria e dytë. Kategoria e dytë, lëndime të cilat i përmendëm që vinë si pasoj aksidenteve në komunikacion, dhe kryesisht në aspektin traumatologik, këto e në lëndime cilat kanë energjit lartë, dhe shëqronë me thyre pak sa më të ronda të cilat shumicin e hera kërkojnë në trajtim kirurgjik. Për këtë kategori, unë dhe të kisha thonë që gjithat avëzit cilat janë në rrugë, duhet i përshtotën kushteve të rrugës në ditet e tila, sidomos me kërkot reshërat borës dhe okull, njërë që ti prevenen këto aksidente në komunikacion, dhe normalisht duke prevenu aksidente dhe të zvëglohet shkolla e lëndimit. Kategoria e tretë janë ajo që janë matë atakuarit, ata cilët e adhrojnë në farmënyre shtirën e ndimën dhe sportet dimrore, kryesisht gjitha ata persona cilën meren me aktivitetet sportive dimrore, kryesisht në skem, duhet që të përshtaten kushteve dhe në farmënyre të gjenë vetën në atë sport cilën ata dëshërin të bëjnë. Normalisht, përveç instrukcionet që duhet e marrin nga personat adekuat, trajnerët të tyre cilat janë profesionist, ose instruktorët të tyre profesionist, për arsye se dhe këtu dalojnë ata cilat meren dhe janë amatorë në sportet timrore dhe ata cilat janë profesionist. Pra, duhet në farë mënyre të marrin instruksionet e nevojshme, sidomos ata amatorë nga trajnerët të tyre, më pastaj, ti kenë veshmbothjet edhe adekuate edhe gjitha pajisjet e nevojshme drimrore që ta ushtrojnë atë sport, atë që duhet potencu vazhdimisht është përgaditja e mirë muskulore, në ngrojet edhe zgjotjet e mira muskulore, dhe në farë mënyre të gjitha ta, cilët bëjnë aktivitete drimrore dhe hidratimi i mirë i tyre, dhe më thënë, është një faktor kyç i cilë do të zvoglën shkollën e lëndimit, dhe normalisht, ata të cilat merën jashtë zakonisht shumë me këto aktivitete sportive dimrore dhe nëse kalojnë në një farë periudhe ku ata arrijet lodhja, duhet që në farë mënyre të kenë periudha me styre aktiviteteve pushimit, për arsye se edhe lodhja tepër në këto do të ndikonte në rritje në shkollës e lëndimit. Janë këto tri kategori që i hasim shumë shpesh në përditshmëri. Por, cilat janë ato që paraqesin probleme më të mëdha në ekstremitete, në gjymëtyre, kështu me rratë? Po ato që e përmendu me herët, janë thyret e ekstremitete. Në më thënë, ku dominon pjesë ekstremitetit sipërm, ndërsa, pas taj vazhdojnë me 1% më të vogël pjesë ekstremitetit poshtë. Se për këtë pjesës, ato që e përmendu me herët, në më thënë, janë pjesa kyqit, pjesa e njës e bryllit, pas taj njës e homeroskapullore, ndërsa, këto thyrja shëqronë në pjesën e poshme të ekstremitetit. Të moshat e mesme, kryesisht atakohet pjesa e nëngjurit, më tepër dhe njëja talokrurale, ndërsa të moshat më të shtyra, për shkak të procesit osteoporozës, ose humbjes e densitetit kockor të këta, mjafton një lëndim ose një rëzim i let, i cilë do të shkakton të edhe një thyre, që kryesisht atakon pjesën në sipërme, ose artikulacionin kokës e femoral, dhe kjo është e kategoria e cila, dhe më thonë, në në farë mënyre, pëson më shumëti dhe të cilët duhet pa tjetët në merë mosat e trajtimit kirurgjik. Nërse se përket lëndimeve tjera, pra, varsish nga shkolla lëndimit, pas taj të vendoset
trajtimi i tyre, qoftë konservativ apo kirurgjik. Mund të flasim për përkyrjet, ndrydhjet e kështu me radhë. Si bëhet trajtimi i tyre dhe po, si shkon faza e mjekimit? Faza e mjekimit. Kur flasim për ndrydhjet në aspektin mjekësor, ne i themi kontuzione, në si term mjekësor, cilat janë lëndime sipërfaqësore të indit lëkuror, nën lëkuror dhe indet të tjera të buta, cilat nuk shoqërohen me lëndime në nivel të kockave, pra nuk shaktohen thyrje, dhe ato janë nga sipërfaqësore dhe të ka ato me tela. Kryesisht, do të thonë, shoqërohen me dhimbje, ajtje, nxirje në vendin ku ndodhi lëndimi, dhe normalisht nëse janë dëndime me shkallë të lehtë, me një terapi simptomatike, në që thëmë, disa antiinflamator, steroid, ose borna analgjetik antiinflamator, të cëtë ndikojnë në ndoljën e dhimbjes dhe uljes procesit inflamacionit, me një pushim të mirë, me aplikim të okullit lokal, kjo do të menaxhohet lehtë. Normalisht është ajo faza inflamatore pas tendimit, e cila shoqërohet për 5 deri në 7 ditë, ku kjo është ajo periudha ku këta pacientë kanë më tepër dhimbje, më po me kalimin e kësaj faze dhe me këto këshilla të cilat ne i japim, ato zakonisht e kalojnë mirë. A mund të ketë raste kur lëm pasoja përkyrjet? Po, kur jemi të përkyrjet në aspektin term si term medicinal është distorsionet e njëjeve. Po, mund të lënë pasoja. Cilat janë ato pasojat? Edhe këto kategorizohen, do të thonë kemi shkollën e parë, dytë dhe tretë lëndimit. Zakonisht të shkolla e parë e lëndimit kemi një përdredhje të zakonshme e cila shkakton një tendosje ose zhotje ligamentare, e cila nuk lënë ndonjë pasojë zakonisht më. Nëse kur jemi te shkolla e dytë apo e tretë e lëndimit, atëherë ato shoqërohen te shkolla e dytë, kryesisht ndodhet dëmtimi disa fije parciale të ligamenteve të cilat shkojnë përreth nyjeve, të cilat kërkojnë një trajtim pak më serios se sa ato të shkollës parë, qoftë me një imobilizim, ose varësisht nga ajo, se çka duhet bërë për njën përkatëse, ndërsa të lëndimet e shkollës tretë, ku ndodhë kryesisht dëmtimet ligamentare, në që janë shumë atë shprejona, atër normalisht ato kërkojnë një trajtim pak më serios, pra arsye se nësë nuk trajtojnë si duhet, atër do të lënë një instabilitet të njës përkatëse, e cila do të në të ardhmen do të paraqes probleme pacientave të tillë. Kur jemi këtu tek ata të cilët merren kryesisht me skem, më atakuar është nyja e gjurit, edhe këtu varësisht nga shkolla, pastaj bëhet rehabilitimi për kaq. Pra, fillojmë me një zgjatje ligamentare që kryesisht më tepër atakohet ky ligamenti kolateral medial i gjurit, për të shoqëruar pastaj me lëndimet e ligamentit kryqëzor të përparëm, mandej këto lëndime kanë shoqëruar edhe me shqyrje të meniskuseve, dhe normalisht kur ndodh lëndimi i një kategorie të tillë ku kemi kputje të ligamentit kryqëzor të përparëm, që është përgjys i stabilitetit të gjurit, gjithashtu edhe shqyrja e meniskuseve, në shumicën e hera këto kërkojnë një trajtim kirurgjik dhe është jashtëzakonisht numër i madh këtyre vetëm në institucionin ku ne punojmë, janë qindra raste të cilat operohen gjatë vitit për shkak të lëndime, jo vetëm në aktivitet sportiv, por edhe lëndime tjera sportive të cilat ndodhin. Okay. Drejtësa të kalojmë të flasim edhe për ndrydhjet. Është një tjetër segment. Ne informojmë edhe një shikuesit për temën cilën ne po flasim. Gjithë ju që jeni duke u shoqëruar tash me programin tonë, veç e keni të ditur se tema në kuadrë të mjekut në studio janë lëndimet traumatologjike gjatë dimrit. Me neve është doktor Agron Mahmuti, ortoped traumatolog, i cili po na shtjellon në lidhje me lëndimet më të shpeshta që mund të ndodhin, ku kategorizuan 3 nga grupet të cilat mund të atakohen me të tilla lëndime. Njëkohësisht diskutuam për thyrjet, përkyrjet dhe pasojat e tyre dhe do të vazhdojmë me temat të tjera. Në qoftë se kemi dikën në telefon, ne do të inkuadrojmë, numrat i keni tashmë të shfaqur, njëkohësisht ju që sarrini të merrni dot linjen, e keni edhe mundësinë tjetër në faqen tonë zyrtare në Facebook, jemi duke transmetuar live këtë bisedë dhe mund të parashtroni pyetjet e juaja. Dresa të marim telefonuesin e parë, se më duket e kemi. Alo, mirë mëngjesi. Alo? Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, zotri. Përshëndetje, ju studia, doktorit. Faleminderit shumë dhe cila është pyetja juaj për temën që sot ne po flasim? Unë deshta dhe bëjtë doktorit për lëndimet ose aksidentet e hershme ose lëndimet në skejem hershme t'jale, tash mua shtyrë, s'ka ndrikon në kohën e dimit.
Dhe çka duhet me morë, për çka më përpikojt më rujtën? Nuk e kuptova, e ka pas probleme në mosh më të hershme, apo në periudhë më të hershme? Pa e zetë dhe, pa ta shmosh e shtyrë, po, periudhë më të hershme, e dhe mosh e shtyrë. A e keni kuptu, doktor, se unë... Mirë, doktori veç e ka kuptu pyetjen, kështu me siguri do t'japë së qarimin e ti? Po, nëse nuk ka vëzë, do të riu pyeti për atë se të moshat e shtyra, cilat janë ata faktorët, më të mëjtë rëziku cilat do t'i ndikonin lëndime gjatë dimrit kryesisht në skim. Ato që përmendëm më herët është ndëmësimi i forcës muskulore, e para, të ndosja muskulore, pastaj, të moshat e shtyra e përmendëm ato që kualiteti ose densia kockore janë me ullët, ose ndodhë një rallim kockore, dhe këta normalisht janë dy faktorë rëziku që lëndimit jetë me shprejën. Qoftë lëndimit ligamentar, apo qoftë një lloj thyrje cila do të nështroje e pacient, dhe në shumicin herëve, kur janë moshat shtyma, lëndimit e tila janë me një shkallë më të lartë dhe kërkën një trajtim pak më serios. Në qofë se ka pas lëndime në mosht hershme, a ka frikë, se më duke të kështu ke pyetja se pacienti do të mund të psoj lëndime edhe në këtë mosh, apo... Gjithë se se, varse se cila pjesë tash ekstremitetit, ose sistemit muskulës skeletal është ataku, atëherë janë ato pasojat, është cilat lëndimet, dhe varse nga jo është trajtu, apo nuk është trajtu për atë problem. Nëse ka patur një lëndim të nëzëm një zgjurit, ose një talokurale, që janë si lëndimet shpeshta, dhe ka pas një këputje ligamentar, ose një instabilitet ligamentar, atër normalisht që këta pacient edhe rekomandimet tonë janë që nuk duhet merën me aktivitetet sportive dëmërore, dhere sa të sanohet lëndimi para prakë cilën e ka pasë. Dhe nëse një pacient, qofti moshës ma shtyrë ose ma të hershme, ka pësu një lëndim, i cilët duhet, të ki cilët duhet merën një trajtim kirurgjik, rekomandimet tonë janë që ata nuk gudzen të merën me aktivitetet sportive dëmërore, kësi që s'kijimi, ose, me për nëse ka pasë një ndrydje, ose kontuzion, ose ka pas vështë një zgjotje ligamentare dhe është sanu, se kryesisht të e në lëndime të cilët sanuon për 4 dhe në 6 javë, është fjole e të ndosjes dhe ndrydjeve, atër normalisht ajtë mund të nështruot një aktivitetis për tëpë. Kemi telefonuesin tjetër, do të inkuadrojmë. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë? Si është ata fjusë mi e kënë jëmë të zëdice, kom fillu fitness, kom osteoporoz, A kom në rëzik tash për kocka këne? Oke. Mirë, tash do të mërë një përgjigjen, po doktor? Ato që e bon një pytje me vend, është procesi osteoporozë që përmendëm disa herë gjatë kësaj kohë, që është lami mes neve dhe reumatologëve e trajtimit soj, dhe normalisht fitnessin nuk do të ishte një penges për të, mirë po sigurisht, në zonja nëse ka osteoporozë, janë testet të cilat e përcaktojnë shkallën osteoporozës, është densitometria kockore njëra nga metodat ekzaminuese, e cilat do të përcaktojnë shkallën osteoporozës, do tjetë shkallën me leta po me rëndë, nga jo do të merë trajtimin adekuat në basë protokollit për osteoporozë, nësa fitnessin nuk do të ishte penges për një gjëtë të tjilë. Hoqë dilema dhe për këtë konsideroj, dhe marim telefonuasin tjetër në qovë se i kemi. Alo? Alo, mjë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Kam ja bo një pytje mjekit. Vetëm urnani. Kam vjerë në 7-3 vjetë, po ka dhimë në gjojë, dhe shta ku punon të me prunë njëherë në kontrol. Me dërgu në kontrol? Po, ka e ke ujë për gjuni, ka morë një kësione, po kur gjështë të një. Në regull, krejt informacionet sa i përket asaj se si mund kontaktoni me doktorin, do të keni mundësi t'i merë një pas e emisionit, kështu që na telefononi edhe njëherë dhe ju vëmë në kontakt gjithësësi. Marim tjetërin telefonuas, alo? Presim për pak qasin, t'i inkuadrojme dhe telefonuasin tjetër, njëkosisht mund të vizitoni dhe faqen tonë zyrtare në Facebook, programi mëngjesit për ditë mbarë. Parashtroni pyetje juaja për mes mesajëve që mund t'i leni këtu. Alo, mirë mëngjesi. Alo, mirë mëngjesi. Po? Mëngjesi. Po ju dëgjojmë, cila është pyetja jua, ju lutem? Pyetja je më është qikën e kom smu për kreje, a mo kjo ka shkuat të për tre lani në Tiron, që 4 herë i ka bo vizitat, i ka ndalë të dheja të krejt, a mo nuk jetë kur pa diagnozë, një për hapa është që 2 mujtë ditë edhe ka lodhje, ka dhimbje,
nuk ka kur ka përmësimi. Na ku duhet për mu drejtutash? Lëndimet pat në cilën pjesën... Jo, ajo zoja po thënë që... Lëndje kuk. Me, e bia e soj ka probleme, se e përket probleme me kuk, dhe që është... shpjegon që është trajtu nga ona një neurokirurgu, po. Cilën ne e njohim, dhe më mendoj që kjo natyre problem nuk është në lëmin ton, andaj duhet merë rekomandimet dhe trajtimin nga mjeku i lëmis përkatëse, kryesisht nga neurologu dhe neurokirurgu. Okay. Marim tjetërin telefonuës dhe konsideroj së dhe tjetë adapt me temen. Ose më informojmë nga regjia se është koha për prezentimin e një bloku publicitar dhe ju vazhdojnë tini akoma me neve, do t'ju inkuadrojmë pas pak sekundave. Prapë në studio, jemi duke biseduar për lëndime traumatologike gjatë dimrit. Me neve në studio është doktor Agron Mahmuti, ortoped traumatolog. Kaluam në për disa teza të rëndësishme rreth kësaj teme, ku folëm për lëndimet më të shpeshta që mund të atakohen gjatë kësaj periudhe kohore. Folëm për thyrjet e ekstremiteteve, për kyerjen, ndrydhjet e kështu me radhë. Derisa po presim të nguadrojmë telefonues tjerë që t'ju japim disa këshilla rreth kësaj teme që ne sot po flasim. Doktorin e kemi në dispozicion, kështu që shfrytëzoni hapësirën dhe mundësin që ju a kemi dhenë, edhe përmes linjave telefonike, njëkusisht edhe përmes faqës son zyrtare në Facebook. Në qovë se kemi digë në telefon, do t'inkuadrojme njerë. Alo, mirë mëngjesi. Presim, ta inkuadrojme telefonuosin e tjetër, drejsat kalojmë tek temat e radhës të cilat kemi për t'i diskutu, këtu në fakt pyetjet e radhës. Ok, doktor, drejsa të marim dikënd në linë, do të flasim tash për lëndimet e ligamenteve. Po, lëndimet e ligamenteve janë ato që janë më të shpeshta se përket lëndimeve, kryesisht nga ata të cilët merren me aktivitetet sportive dimrore, skijimi, pra këtu prin nyja e gjurit, si njërën nga nyjet më të atakuara soj, dhe llogaritet një nga 1000 persona, fakt përse në lëndime ligamentore, ndërsa tash kohët e fundit është rritë incidenca dhe publikimet thënë që janë dikur e 3 në 1000 cilët bëjnë aktivitet sportiv, kryesisht e i nështohen ose psen lëndimet e tila. Pra, ndërnyjet më të atakuara, ato që përcekëm më herët është njënja gjurit, duke filluar nga përdredhja saj, ose distorsioni, pastaj cilë mund shëqrot me lëndime të ligamenteve ansore, kryesisht ligamentit kolateral medial në i themi, ose ligamentit ansor të mërëndshëm, për të vazhdu me shkollë të lëndimit më të rëndë, ku ndodhë lëndimi ligamentit kryqëzum për parëm, edhe pasëm her pas herë, si pasësoj varsish nga mekanizmi lëndimit, e cilë ligament janë përgjes për stabilitetin e gjurit, dhe normalisht më pas taj shëqronë, këto lëndime mund shëqronë me shqyrjet me niskuset, të cilët e bënë më serios lëndimin. Andaj, nëse kemi një vetëm për dredhë, ose distorsion, e cilin shumicin e hera shëqruat me lëndim të ligamentit kolateral medial. Në këto roste, zakonisht trajtimi është konservativ ose ambulantor, pa ndëj tretman kirurgjik, janë ato farë mbojtës speciale, splinta special, cilet vendosen dhe në bost protokollit trajtimi dikon rrët për gjosh dhe intetjof, konsideruat që t'jen të menagjushme dhe të cilet ndodhë rehabilitimi më rënda kësekua, ndërsa nëse kemi instabilitet gjurit, atër këta pacient përgaditën për trajtim kirurgjik, po sigurisht që trajtimi varët nga shkolla, shumicën e hera nuk bën njërë urgjente, akute, po pritët që të rehabilitohen pas lëndimit që kam posë, që është një periud prej 4-6 javësh, përgaditët njëja e gjurit për intervenim, ku naturalisht i nështruan terapisë fizikale për forcim të masës muskulore dhe këthim të shkollës levizjes, dhe pastaj i nështruan trajtimit kirurgjik. Sigurisht, pas trajtimi kirurgjik, rehabilitimi postoperator. Ndëse janë disa lojë tjera të lëndimeve, cilat shëqshon me shqyret të meniskuseve, të cilat në farë mënyre në ajopin urgjensë, për shkak blokodave që në shkaktojnë në njën e gjurit, atëra ato i mori me konsiderat dhe i trajtojnë në njërë urgjente se përket trajtimit operativ. Ok. Kemi digon në linë, po presim të inkuadrojme dhe telefonuosin tjetër. Alo? Po në dëgjonim? Po ju presim që të marim ndo një pyetje nga ana juaj për temën që sot po flasim, apo na lironi linjën që t'i lëm hapësirë dikujt tjetër që vërtet i intereson të marrë ndonjë përgjigje nga doktori për temën që po diskutojmë. Alo?
Mirëmëngjes, ju përshëndet. Mirëmëngjes, pozoj. E kam nonën 87 vjeçare. E ka lëndu ashtin e femurit. Gjatë operacionit i kanë vënë protezë. Deshta të pyesë doktorin, sa janë gjasat e rehabilitimit të nonës? Po? Po, kjo është pyetje shumë e vend, për arsye se grup moshat e shtyra, kryesisht i kanë këto probleme, dhe për shkak prap duhet dalim të osteoporoze, ndryshime të tjera të cilat ndodhin në kocë, vjen deri te thyrja, që në këto grup mosha është kryesisht pjesa e sipërme e femurit ose artikulacioni kokës femorale. Dhe normalisht të tilla thyrje kryesisht kërkojnë trajtim kirurgjik dhe njëra nga zgjidhjet, domethënë është edhe vendosja e protezës. Në momentin që vendoset proteza, atëherë rehabilitimi të këta pacientë është jashtëzakonisht i mirë. Spoku në institucionin ku ne punojmë, rezultatet janë të shkëlqyeshme për arsye se vetë fakti pas në nënshtrimit të intervenimit kirurgjik, që nga dita e parë mas operacionit, pacientët e tillë i vertikalizojnë mendimin e fizioterapeutëve të cilët i kemi në spital dhe janë të aftë që nga dita e parë që të ecin. Dhe normalisht mas këtij lloji intervenimi, që është një intervenim bukur i madh sa i përket në aspektit ortopedik, atëherë këta pacient i duhet që t'i nështoni rehabilitimi postoperativ, që faza më e rëndësishme është 6 javët e para mas intervenimit, ku nevojitet një përgatitje mirë, një forcimi masës muskulore, një kthimi shkollës lëvizjes, dhe një rehabilitimi mirë atyre pacienta, dhe mas kësaj periudhe këta pacient janë të aftë më stemi 100% po 90% të kryen aktivitetet që dhe të kanë kryen më herë. Edhe tek moshat e shtyra? Edhe tek moshat e shtyra. Po kryesisht janë lëndimet që ndodhin të moshat e shtyra. Ku shumicën e herave janë ato mosha ku lëndimi është në nivel të qafës e kockës e femurit, ato kërkojnë vendosjet protezës. Ndërsa, tek moshat mesatare, moshat e reja janë kryesisht thyrjet të cilat atakojnë pjesë tjera, do të thonë pjesën e poshtme të femurit, edhe pjesën e kësaj pjesës trupit të kockës së femurit, të cilat bëhet lloj tjetër intervenimit, që gjithsesi ato kanë rezultate jashtëzakonisht mirë. Mirëshëm. Kemi dikën tjetër, të marrim ndonjë telefonues tjetër vetë se e kemi në linjë. Besoj, alo? Alo, mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjesi. Desha të bëj një pyetje doktorit. Po. Unë kam problem me kapaktë gjujve, më dalin prej vendit. Edhe para 3 dite kum pas prap atë në daljen e kapaku gjurit, e kam atë pritin që e përdhorja në mbrojtën përgjoj, mirë po kam dhëngje që 3 dite vazhdushme. Dishta me si doktorin qa do të bëmë me këto. Po, doktor? Po, problemin që e cekë i zoja është problemi shpesht, ku ka jo stabilitet e kapaku të gjurit. Deret e kjo mund vi për shumë arsye, janë predispozita genetike, në atë kuptimin e liris ligamentore cilët e kanë, mastaj deformitetet të cilat ndodhin në ekstremitetet gjatë rritjes dhe zhvillimit, kryesisht janë ajo forma e gjunjëm formë shkronjë seks, ku nuk ndodha e zhvillimi mirë mes kapaku dhe pjesës e kockës femurit e cila e formon këtë artikulacion, dhe normalisht atër vjen dhe instabiliteti. Sa herë që del kapaku i gjurit, është një ligament nga ona e mrençme që stabilizon, dhe kryesisht ai ligament sakrifikohet dhe në në farë mënyre rritë mundësin për rritë dislokim ose për doljet më të tjeshme të njës. Gjithëse si për këto problematika ka zgjidhje, po duhet fillu, dëmë thënë me, zoja duhet paraqitet e një mjek i kësoj lamije ortoped, e cili merët me këtë problematik, dhe duhet fillojnë nga egzaminimi klinik, nga shqimi i pacientit, deret e metoda tjera diagnostike që duhet me fillu me rëngen bazik, pas taj për të vazhdu me rezonansë magnetike, duhet bënë një plan e mirë dhe zonja si në bazit dhe gjosa duhet të nështrojt një intervenimi kirurgjik në kuptim të stabilizimit njës dhe varsisht nga shkaktori që e qënë këtë gjendja, atër do t'i bëhet zgjidhe adekuat dhe intervenimi adekuat për këtë problematik. Me po gjithës është një problem që ka zgjidhe dhe është shumë sukses. Vedëm konsultat duhet të zhvillon dhe po presim tjetën telefonuas, alo? Alo, mirëmëngjesi. Shëndetje për juve, në vetëm ti për shëndetje për doktor Agronin. Po, falënderit shumë dhe cila është pyetja ju e në qofë se gjeni? Unë nuk kam pyetje, vetëm deshta sa falënderoj doktor Agronin. Jam pacient e ekipi doktor Agronin dhe jam shumë e knoqën me intervenimin që kanë po. Se unë, jam pacient. Po, falënderit shumë. Marim tjetërin telefonuës, alo? Po presim. Teresat në kuadrot edhe telefonuësit që tash më konsideroj se veç është në linë, alo?
Kalojmë tek tjetra. Alo, mirëmëngjesi. Po, zotri? Po, ju dëgjojmë dhe cila është pyetja ju, a ju lutëm? Alo? Po, ju dëgjojmë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jam Shaipi, pe Prishtives për thras. Deshta t'ju pyes, vajza ime, kur i ka pas 8 vjetë, e ka thy dorën për mi biluzik. Pa? Ese, ka qenë të mjeku e ka shëruar, në gjepse e ka pas. Po tash, kur i ka 16 vjetë, pe vem dorat njëtin vem, nuk e di, pak, edhe ka marë pak si në gjyrë të verë këtu. Në dora. Që ka mundet me pas. Po, doktor? Po, lëndimet që ka pas mbi bylizykun, si që përshkruin zakonisht mbi një në kyqet dorës, janë lëndimet shpeshta të fëmijët, cilat ndodhin, grupmosha ishte 8 vjetë dikon, dhe normalisht, ato shumicën herë trajton në mënyrë ambulantore, konservative, me imobilizim me gips, për në periudhë prej 4 dhe në 6 javë, dhe sigurisht doktorit i cili ka trajtu, janë ato parime se deri kur është mosha e trajtimit konservativ apo nëse kishte me pas në zhvendosje më të madhe, do t'ja kishte shpjegu pacientin se ndoshta do t'ishtë doshti në shtrodhë një trajtimi kirurgjik, po në vetë faktit që është trajtu në atë formë, unë mendoj që është trajtim konservativ dhe besoj që ka bo më të mirën që ka mund për pacientin. Por nësa, ripërsëritja? Në ripërsëritja nuk është se ta që ka tash. Dhimjet që ka ndodhe në vendin e frakturët nuk besoj se gjithmonë lidhen me vetë faktin ku, që ka ndodhe a i lëndim, po duhet që që mësë është në një problematik tjetër e cila reflekton dhimje në vendin ku e ka. Ju rekomandoj zotnisë se të letë shkojtë mjeku më i afërt, i cili ka trajtuar ose diku tjetër, që në mënyrë që të nështrohet ekzaminimit klinik dhe eventual nëse do të ketë nevojë të bëjnë ekzaminim me shtesë, do të shifet se çka është problemi. Inkuadrojmë telefonuesin e radhës. I keni edhe disa minuta tjera në dispozicion. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Po presim, ta inkuadrojmë edhe telefonuesin që tash veç ka arritur në linë. Alo. Po marim tjetërin telefonuos. Mirë mëngjesi. Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po zonë, keni ndonjë pyetje? Jam operua që pej unaza dhe që 3 muje gjysë ko më dhim shumë pomen e dhja vishë që ka më botër. Në mjekin. Po kom që mu konstantuë. Okej. Po. Dhimet cilat vinë prej boshtit kurizor janë kryesisht dhimet cilat vinë për shkak proceset degenerative dhe hernive diskale cilat ndodhen në nivel të shtyllës kurizore dhe zonja paska pas një intervenim sigurisht në kuptim të trajtimit kirurgjik të hernis diskale që kryesisht pas intervenimit kirurgjik dhimet duhet të kalojnë. Mirë po, ajo nuk e siguron që zonja mështë ketë një ndryshim të tilë në nivel më lartë ose më poshtë se për ketë shtyllës kurizore, ndërsa shumicën e hera nuk janë vetëm problematikat e shpinës ose të boshtit kurizor cilat japin dhimin e drejtim të këmbës, gjithsesi zonja duhet të konsultoj mjeku në soj, sigurisht në orikirurgi cili ka trajtu për hernijë diskale dhe sigurisht duhet të vizitoj dhe një ortoped i cili duhet të egzaminoj klinikisht saj përket ekstremitetit poshtëm, për arsye se shumicën e hera dhe ndryshime degenerative në nivel të njës e kërdhokullës ose kukit si thënë publi dhe problemet tjera din që të referojnë dhimbje për gjatë të ekstremitetit. Andaj, duhet parë, është problemi që liburon nga dhimit e shpinës, apo është një problematik tjetër se përket njës e kërdhokullës e cili referon dhimit për gjatë ekstremitetit. Po e marim edhe një tjetër telefonuës. Alo? Po në dëgjoni? Po presim, dërisa të vjena dhe telefonuës i radhës, dërisa do të kaloj edhe në disa pyetje të tjera, po është me interes për diskuturet kësaj teme. Alo? Alo. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po, zotri, po ju dëgjojmë dhe cila është pyetja që dëshironi pa ashtronë? Mirë mëngjesi, doktorë, mi pyet. E kam shohë që në bukër kërë smut. E vrim t'i kalujnë në gjoks, në krahuar, në gjdo një. E qëfar problemi këtu nuk i dim? Po. Problemet të cilat japin dhimi në shumë nyje, shumicën e herat e moshët e shtyme shëqone me ndryshime aromatike se përket dhimjive, ndërsa pjeset të cilat dhim shëqone me dhimje në krahror, ato duhet
po nga specialistë lëmijëve të ndryshme, fillimisht duhet të eliminu problemet kardiologjike të cilat vinë, si pasojnë probleme me zemër, me hipertension, në ndryshimeve tjera të cilat mund të ndodhin në sistemin kardiovaskular, ndërsa nëse ato eliminohen dhe mbetet problemi reumatik, atëherë trajtohet ose nga ana e reumatologut ose vjen te ne dhe bën një konsultë. Na presim pak telefonuesit me që do të kalojmë edhe në disa pika të tjera që janë pashme interes, flasim për diagnostikimin dhe trajtimin e këtyre lëndimeve për cilat veç folim deri më tash dhe rezultatet që... Po, diagnostikimi e këtyre lëndimeve ndodhë që nga kontakti i parë me pacientin. Dhe më thonë, ajo se çka referon pacienti ose në aspektin mjekësor që ne i themi anamnezë, është ajo që neve në shtynë me mendu për një problematik caktume edhe për një lëndim e cili është me shpesht. Mënyra se si pacienti arrëfen ato se si ka ndodhë, mekanizmi lëndimit është pashtu shumë faktori nësishëm për ne, dhe kjo është ajo gjëja e parë e cila do të ndihmon në vendosjen e një diagnoze. Dhe pasi e bëjmë një bisedë me pacientin dhe pasi ekzaminimit klinik të cilat ja bëjmë ne testet e caktuara specifike për njëjët për gjecë dhe sistemin, regionin për kacë, atër vazhdojmë me diagnostikim në njëjët më temë. Fillojmë një radiografi bazike, e cila është, mendoj, vendosje diagnozit e lojt e ndryshme thyrjeve. Më pastaj, kur janë lëndimet ligamentare, zgjatjet muskulare dhe këto, kemi edhe ultrastingullin në dispozicion, më pastaj rezonanca magnetike, CT nëse do të ketë nevoj, dhe gjitha këto do të kompletoni në farë mënyre vendosin e diagnozës, dhe nga jo që ne konkludojmë dhe vendosin një diagnozë, pastaj zgjedhim protokollin e trajtimit për patologjin për kace. Mirë, po mjekimi, a mund lë pasoja, mund ketë pasoja, jo, e kështu me rrë? Kryesisht, lëndimet cilat trajtohen, prej fazës akute, zakonisht rehabilitohen mirë. Thash, edhe këtu dalën shkolla e lëndimit. Tek lëndimet e letat, cilat të përmenë formë kontuzioneve, tendosjeve, përdredhjeve. Këto janë ato cilat kërkojnë në trajtim ambulantor dhe një akshilat nevojshme, për atë, duke fillu me terapi simptomatikit, do të ndikonte në ulljen e procesit inflamator dhe dhimjes, me një terapi fizikalet mirë edhe me ato, ato rehabilitohen dhe kryesisht është një periud prej 4 dhe 6 javë dhe këta pacient kryesisht rehabilitohen mirë. Ndërsa tek ata cilët kam pësu lëndime pak më të rënda, nëmë ku shkolla lëndimit është më rëndë, qoftë e thyrjes, edhe të lojt e ndryshme tyre ka dy forma trajtimit. Ka formë të trajtimit në njërë konservativ, ose ambulantor, trajtimi me gips, edhe ka formë të trajtimit kirurgjik. Të këte dy kategori njerëzve, nevojitet një kohë që këta pacient të rehabilitohen dhe të kthehen në aktivitetet e zakonshme cilat të kanë bërë më herë. Pra, normalisht një thyrje do të kërkonte një trajtim, varësisht nga lokalizimi, do të kërkonte një trajtim për 4-6 javë edhe më gjatë, edhe pas asoj, pas heqës i mobilizimit, do të nështohë terapisë fizikale dhe rehabilitimit, pas lëndimit, dhe kur ne e konstatojmë, atë mund të rikthehet në aktivitetet zakonshme të punës edhe aktivitetet sportive. Kjo është kategoria se përket trajtimit me gips. Thyret cilat janë më të rënda, kryesisht thyret që ndodhin brenda njyja, thyret që përmendim të moshat më të shtyme, thyret cilat ndodhin të pjesa në ngjurë të sportistë të cilat janë aktiv, edhe kështu, të cilat kërkojnë trajtim kirurgjik, ata i nështrojnë kryesisht trajtimit urgent kirurgjik, brenda ditës parë ose mrenda javës parë, varësisht nga lloji i lëndimit, ka thyrja, sidomos edhe thyrja të hapura duhet të trajtohen mrenda 6 orëve të para, ndërsa thyrjet që janë mbyllura, ato trajtohen mrenda ditës parë ose nëse do të ketë një edem, një ajtje pak më të shprehur dhe indet e buta nuk na lejojnë që ta bëjmë një trajtim urgjent, ato shtyhen për një periudhë 5 deri 7 ditë dhe i nështrojnë trajtimit kirurgjik. Bëhet procedura që duhet bërë për llojin e lëndimit, dhe pastaj gjithsesi këta pacient edhe këta do t'i nështrojnë rehabilitimit postoperativ, dhe kur ne konstatojmë që ka ndodhë shërimi ose konsolidimi ose këtyrje, atër normalisht këta pacient do t'i kthejnë aktivitetet. Po ato që thatë të këpasojat, duke pas faktin e zhvillimit mirë edhe instrumentariumit për kacë evaluimit ortopedis, unë mendoj që shumica e këtyre lëndimeve trajtojnë një zakonisht mirë dhe mështemi nuk lënë asë një pasoj, se nëse themi atër dolim jashtë normalis, mirë po, mbi 90% rosteve zakonisht bëhet, në më të një
rehabilitim jashtëzakonshëm dhe pasuajtje minimale. Dhe për fund, doktor, shumë shkurt, çka ndodh në qoftë se veç neglizhohen raste të tilla, që dimë ne nga njerëz që neglizhojnë? Në ka disa kategori të njerëzve. Ka kategori e njerëzve të cilët veti neglizhojnë këto raste, dhe fatkeqësisht ende në mesin tonë ka njerëz të cilët trajtohen edhe nga laiku, dhe të cilët në shumicën e herave nuk janë gjendje që ta vlerësojnë një lëndim edhe shkollën atij lëndimi dhe bëjnë një trajtim jashtëzakonisht gabum i cili na vështirëson punën edhe ne. Mirpo është një kategori e njerëzve të cilët, do të thënë, çën në momentin e parë pas lëndimit i referohen mjeku dhe e merr ndihmën adekuate mjekësore dhe mbas asaj mande jepet rekomandimi. Po dhe nga këta, të cilët morën rekomandime, shumica i neglizhojnë atë se çka ne rekomandojmë dhe ndodh se pacientët e njëjtë, mas një lëndimi, ti nështron e ri lëndimit. Kryesisht, tek lëndimet e gjurit, ku janë një numër i madhe i pacientëve të cilët vinë të ne dhe kërkojnë ndihmë, dhe ne i rekomandojmë që duhet i nështron i trajtimi kirurgjik, dhe përsëri ata e neglizhojnë, dhe në momentin e parë që shkojnë e bënd njëtin aktivitet, i cili ka pru në atë lëndim, dhe e ripërsërisin lëndimin dhe nga një lëndim, mund të themi, një shkollë më të lehtë, kalojnë në një lëndim që është shumë më serioz dhe që më nuk ka kohë të pritet në atë dhe duhet të trajtohen në mënyrë urgjente kirurgjike. Kështu që kjo janë ato pasoja të cilat. Andaj të gjithë ata të cilat pse në lëndime dhe morën rekomandimet nga profesionist, mos të neglizhojnë ato për arsye se do t'i vakmerrat atyre. Me këto dhe po përfundojmë këtë emision për ditën e sotme, duke ju falenderuar shumë juve që ndat kohën sot për neve. Faleminderit doktor, suksese në punën tuaj. Dhe ne me shikuesit tanë do të takohemi javën që vjen, ndërkësh me programin e mëngjesit dhe të jeni përsëri nesër dhe kolegën time Vjosa Durakun. Gjithat mirat për ju, vazhdoni të jeni me televizionin 21.